A mund të na tregoni se çfarë është aflatoksina dhe sa rrezikshme është kjo toksinë për shëndetin? Atëre, ne po flasim për një toksinë apo mikotoksinë e cila gjendet në misër, kryesisht në aflatoksinë B1, e cila pasi konsumohet nga kafshët pektorale, ajo nëpërmjet transformimit apo toksinave të ndryshme kthehet në aflatoksinë B1 të ndryshme për shëndetin e njeriu. Dhe në fakt ka norma në Bashkimin Evropian edhe në botë, të cilat këto nuk duhet lejohen për konsum human. 0.5 ppm e ka Bashkimi Evropian, 0.05 e ka BE-ja dhe 0.50 e ka Amerika. Janë dy norma botërore që qarkullojnë për sa i përket aflatoksinës. Por që ne të jemi të garantuar që ne të shmangim rrezikun, që ne të mos përfundojë aflatoksina në tryezat tona, atëherë kontrolli fillon apo nis që tek misri, pra te lënda e parë në të cilët konsumojnë bakteritë. Dhe duke ndaluar aty nivelet jashtë normave që lejohet për tregtim të produktit, ne shmangim gjithë zinxhirin ushqimor apo gjithë kontaminimin e zinxhirit ushqimor, duke filluar edhe me qumshin, edhe me mishin apo produkte të tjera. Pra, çfarë do të them, që në fakt kjo toksinë mbahet në kontroll prej vitesh tashmë, për kohë gjatë që aflatoksinat apo toksinat e ndryshme mbahen në kontroll apo duhet të jenë brenda normave. Po flasim për një mikotoksinë e cila në studimet caktuara ka referuar edhe problematika apo si indikator i parë për problemet kancerogjene. Pra, po flasim për një mikotoksinë e cila normalisht nuk duhet apo nuk është e lejuar shkencërisht të jetë prezent në produktet ushqimore, sidomos në produktet ushqimore për njerëz, në rastin konkret në qumsha apo në mish, të cilat ato më pas depozitohen aty.